Jeta është një rrugtim i gjatë, her i shtruar, her i vrullshëm, me ndalesa të këndshme, me kthesat papritura, takime të paharuara. Një rrugtim i shtrirë në kohë, me qindra rrugtime të vogla brenda saj, në përshtigjet e shpirtit, por edhe monopatet kryeneqe të natyrës. Shqipëria, si një siren në brigjet e Mesdheut, do të ma gjepste me bukurinë e saj ashtu si sirenat mitologjike me zërin e tyre ma gjepsin Odisen. Vetë Shqipëria është një copës rrugë në hartën e madhe të rrugëve të botës. Dikur aty puqeshin arterje të rëndësishme që e bënin bashk lindjen me Perëndimin. E famshmja Via Egnatia gjarpëronte nga dy rajumi në përluginën e shkumbinit drejt Konstantinopojës. Rruga nga Apolonia për në Laris, që shtrihej fare pranë Vjosës dhe Drinos. Lisus Naiusus nga Shkodra në Danub, apo rruga e Bregdetit nga Akta Nikopoli, preveza e sotme, deri në Dalmaci. Veç këtyre rrugëve të njohura në gjithë Ballkanin, ekzistonin dhe shtigjet e karvaneve, shtigje të cilat kanë manitur në luginën e Drinos udhëtarët e shumtë. Sipas hartave gjeografike, në fund të shekullit të 19, në territorin e vendit funksiononin rreth 150 rrugë me kaldrëm, kryesisht për karvanet e tregtarëve. Për të lidhur brigjet e lumeve të shumtë, u ngritën 10 raura, rreth 200 të tilla. Disa syresh i kanë rezistuar kohës dhe braktisjes. Një pjesë të këtyre shtigjeve do t'i përshkojmë në këtë udhëtim në kohë, në gjurmët e karvaneve të Shqipërisë së Jugut. Këtu në Dropull ndodhemi në piktakimin e disa rrugë karavanësh, të cilat dikur janë rrahur nga vendas e udhëtar të largët. Në antikitet, mesjet e më vonë, ato kanë shërbyer jo vetëm për të bashkuar njerëzit, por gjithashtu kanë luajtur një rol tepër të rëndësishëm në zhvillimin e të gjithë trevës. Gjurmët historike na dëshmojnë se lugina e Drinos ka qenë një piktakim i akseve të rëndësishme rrugore. Sipas hartës romake Tabula Peutingeriana, Adrianopoli, në të cilin ndodhemi, ka qenë stacioni i tretë i rrugës së famshme romake Akta Nikopoli, e cila lidhte Apollonin me Nikopojën duke kaluar përmes Amantjes. Rrugët e karvanëve kanë një zhvillim të madh edhe në mesjet, pikërisht duke vijuar në traditën e rrugëve romake. Kjo zonë ka që populluar me situatë geopolitike shumë të përshtatshme për komunitetin, asaj kohë dhe tani në vazhdim. Natyrisht nuk mund të shpjegohesh dhe nuk mund të jetonte, nuk mund të bashkëtonte pa një sistem rrugor dhe pa trase që në antikitet, të cilat lidhnin ose ishin, si thua, venat e lidhjes së gjithë këtij komuniteti ndërmjet tyre dhe mëtej. Relievi shqiptar, me ulengritje të mbreslënse, me fushat e gjëra, me luginat e thella, qafat malore, monopatet e ngushta, ka qenë shtrati i shumë rrugëve në antikitet dhe mesjet. Rrugë që ka përcjenin dhe lumend përmes urave të shumta që u ndërtuan në rrjedhën e shekujve. Fillimisht në kohën e perandorit romak August, nisën në Iliri ndërtimet rrugore, aty nga fundi i shekullit të parë para Krishtit. Më pas vazhduan edhe me Trajanin dhe Adrianin në shekullin e dytë. Urat janë konstruksione të rëndësishme dhe të kushtueshme, edhe që nuk kanë rezistencë të madhe ndaj, sepse prurjet hidrodinamike janë shumë të vështira, janë të forta për ballim. Dhe po të shohim edhe sot, urat e gurit mesetare që trashëgohen në Shqipëri, që ruhen në këmbë, nuk janë të shumta. Ne shohim vetëm gjurmët e tyre, sepse pikërisht ato më shumë se 2-3 shekuj nuk mund të rezistojnë dot. Që në ato kohë, urat mesjetare ndërtoheshin mbi themele të urave paraardhëse antike, romake apo bizantine qofshin. Pastaj një element tjetër i kalimit të lumeve duhet theksuar kanë qenë dhe urat e drurit, nuk janë vetëm urat e gurit. Se urat e gurit janë shumë të kushtueshme, shumë të rënda për të ndërtuar. Kurse urat e drurit ndërtohesh me lehtë, pavarësisht se dëmtohesh edhe me lehtë, pastaj kuptohet.
Aso kohë urat më së shumti ishin prej druri, me shtres dërasash vendosur mbi pila mur guri, por kishte edhe nga ato vetëm prej guri me një qemer apo me disa qemere. Burimet e shkruara përmendin mjaft ura guri antike në Iliri, të cilat nuk i rezistuan dot kohës. Megjithatë, gjurmë të tyre gjejmë të ura e Subashit, një urë me qemer kjo, në Labov të Gjirokastrës, në urën e Muçohysës në Grykën e Këlqyrës, në urën e Sharovës në Çorovod. Të gjitha ndërtuar me bloqe gurësh të gdhendur e me syprinën të ashpër që i përkasin shekullit të parë mbas Krishtit. Gjurmët e një ure antike i gjejmë edhe mbi lumin Vjos në Tepelen, poshtë Kalas. Aty duken disa faza historike të ndërtimit të saj. Historiani i lashtësisë greke, Polibi, duke përshkruar luftrat romake maqedonase gjatë shekullit të dytë para Krishtit, përmend urën mbi lumin Aos, Vjosa, të cilën përmend më pas po ashtu edhe studiuesi romak Tit Livi 2 shekuj më vonë. Identifikimi i një ure mbi lumin Vjos, pranë Kalasë Leklit dhe gjurmët e saj në këtë lum, dëshmojnë ndërkaq edhe për ekzistencën qysh në antikitet të urës nën Kalanet e Pelenës. Në vitin 198 para Krishtit, në Grykën pranë Leklit, aty ku lumi Drino bashkohet me Vjosën, u zhvilluan luftimet romake maqedonase. Filipi i Peshti Maqedonist i kishte dislokuar trupët e tij në ngushticën Stena, Gryka tek ura e sotme e Dragotit, ndërmjet malit Asnau, Golik, majtas Vjosës, dhe malit të Meropit, sot Shëndëlliu, pra diku djathtas lumit. Historiani romak Valeris Antias në shekullin e parë para Krishtit përshkruan momentin kur komandanti ushtarak romak Vilius hyri në Gryk përmes një ure të hedhur mbi lum dhe sulmoi armikun. Siç duket, bëhet fjalë për një urë provizore prej druri apo një ure pontone për kalimin e trupave romake. Pozicioni gjeografik i Shqipërisë është mjaft i përshtatshëm, ose mund të themi ka qenë i përshtatshëm që në kohët antike e në vazhdim periudhën bizantine dhe mesjet, dhe nuk është rastësi që në përloginat e lumeve tonë kryesor ndeshim shumë trase rrugësh antike dhe mesetare, edhe gjuhëm të tjera ndërtimesh inxhinierike që lidhen me traset rrugore që në antikitet, siç janë urat, siç janë urkanalet, siç janë muret mbajtëse, siç janë karakollet rrugore në mesjet, siç janë gjurmët e kaldrëmeve të tjerë. Në jug të vendit, Berati i Lasht, po ashtu edhe rrethinat pranë portit të Vlorës, e më vonë Janina, qendra e Alipasht e Pelenës, u bën nyje të një sistemi të fuqishëm ndërkrahinor tregtar. Aty zhvillohej veprimtaria ekonomike e Shqipërisë jugore, e Epirit dhe pjesërisht edhe Thesalisë. Krahas tregjeve të rëndësishëm të Shqipërisë veriore dhe asaj qendrore, në Shqipërinë e Jugut, si Berati, Gjirokastra e Vlora, u zhvilluan edhe Korça e Voskopoja, si dhe Delvina. Gjatë shekullit të 19, gadishulli ballkanik u përfshi në rrjetin e tregtisë botërore. Kryesisht kërkesë huaj i ktheu vendet e Ballkanit në furnizuese të produkteve bujqësore. Njëherazi ato ishin edhe tregje për mallrat industriale europiane. Tregtia tranzit, nga e cila fitoi shumë në territorin shqiptar, kishte si piknisje skelat e Durrësit, Shkodrës dhe Vlorës. Prej andej niseshin karvanet e qiraxhimve me kuaje mushka në drejtim të trevave të brendshme të gadishullit ballkanik. Është me interes të shohësh se si ishte organizuar transporti rrugor në antikitet dhe mesjet në luginën e Drinos. Vendbanimet e fortifikuara apo të hapura në atë kohë presupozonin banimin në një komunitet të bollshëm. Banorët e atyre zonave natyrshëm kërkonin të shfrytëzonin një rrjet rrugor të pasur, një rrjet rrugor të integruar, të pajisur me ndërtime inxhinierike, gjurmat e të cilave i kemi edhe sot. Lugina e Drinos, për vetë pozicionin gjeografik shumë të përshtatshëm, ishte në vetvete një pikprerje rrugësh. Ajo ishte një nga trevat më të zhvilluara të periudhës antikitetit. Mbi fushën e saj pjellore shtrieshin 3 qytete të rëndësishme dhe 5 kështjella. Aty ndodheshin edhe shtigjet që të çonin drejt kullotave të pasura e të begata. Rëndësinë më të madhe luginës ja jepte kontrolli mbi rrugën natyrore që përshkonte luginën dhe lidhte fushën bregdetare ilire me Kaonin dhe Molosin.
Mënyra se si janë vendosur qytetet e kështjellat na jep edhe drejtimin e rrugëve antike. Aso kohë, udhëtari që niste nga Apollonia, Dimali, Bylisi apo Amantia, përshkonte gjithë luginën e Aosit, Vjosës, deri në bashkimin e saj me lumin Drino. Mu aty ku fillonin grykat e Antigones, sot Lekli, ai i ngjitej bregu të majtë të Drinos për të arritur më pas në kështjellën e Leklit, e cila mbronte kalimin e kësaj ngushtice. Aty rruga e lashtë degëzohej në drejtim të Molosis dhe të Kaonis. Ai që zgjidhte drejtimin e parë duhej më pas të vazhdonte përgjatë fundit të shpateve të maleve për të arritur në qytetin Antigones, pranë fshatit të sotëm Saraqinisht në krahinën e Lungjeris. Në vazhdim të rrugës, udhëtari duhet të zbriste në vahun e lumit Su, për të ngjitur përsëri drejt një qyteti tjetër që gjendej në kodrën e Melanit pranë fshatit Nepravisht. Më pas do t'i duhej dhe po aq rrugë për të arritur në qytetin e tretë të Luginës, që ndodhej jo shumë larg Kakavis, pranë fshatit grek Ktismata. Përtej qafës fillonte Molosja dhe rruga merrte drejt Pasaronit, në bregun e liqenit Janinës apo drejt Dodonës. Drejtimi tjetër për në Kaoni ndiqte luginën e lumit të Kardhiqit, që kontrollohej nga një kështjellë në kodrën e fshatit me të njëjtin emër. Pasi kalonte qafën e Skërficës, udhëtari gjendej vetëm disa orë larg kryeqytetit Kaonis, Foinikës, pranë fshatit Finiq të Sarandës. Të gjitha zonat e banuara lidheshin me njëra tjetrën përmes rrjetit të rrugëve apo kaldrëmve, aty ku kalonin karvanët. Realisht unë mendoj që ato përfaqësojnë një histori gati romantike. Është një treg i lëvizshëm, e cili lëvizte nga fshati në fshat, nga krajina në krajinë për të furnizuar fshatrat me të mira materiale, ishte vetëm një formë komunikimi, ndoshta edhe media e parë e kësaj e këtij territori. Ishin ata që shpërndanin përveç të mirave dhe lajmet. Sillnin lajme nga shumë larg, sillnin plaçk nga shumë larg. Ndonjëherë vlera e mallit varej edhe nga cilësia e lajmeve që ata transportonin. Ndonjëherë ata mund të arrisnin çmimin e një produkti vetëm se e kishin shoqëruar me një lajm shumë interesant. Ishte thelbi i jetës shpirtërore të fshatrave, paja e nuseve, porositej te karvanët e tregtarëve dhe mezi e prisnin mbërritjen e një karvani. Si të thuash, ajo ishte gjëja kryesore në jetën e banorëve dhe ishte, le të themi, fest kur karvani kalonte atje. Karvanët ishin të shumë, ata që kishin më shumë kafshë dore për transport ishin edhe më interesantët, varej edhe nga produktet. Pastaj, për t'i pritur karvanet shumë shpesh kishte edhe festa, madje dhe panajiret e tregtarëve ishin shumë të lidhur me kohën kur karvanet qarkullonin. Sipas Tinës, karvanet udhtonin 8 deri në 10 orë në dimër dhe 12 deri në 14 orë në verë. Gjatë një ore, karvani kryente zakonisht 5 kilometra, aq sa mundet të ecë një kali ngarkuar me 80 kg pesh. Qeregjinj të përmendur gjatë shekujve 17 deri në 19 kanë qenë krutanët, elbasanasit, tiranasit, korçarët dhe vllehët. Udhëtarët dhe karavanet tregtare tuaja zakonisht kishin dhe kallauzin, që njihte çdo shtek për qark, si dhe dragomanin për kthyesin. Tani duhet thënë që zona e Dropullt kur ne po flasim, po hulumtojmë, është një zonë me një komunitet shumë të banuar që në antikitet, me shumë histori. Po të vërëm re vendbanimet e fortifikuara antike që janë në luginën e Vjosës, duke filluar që nga ura Leklit, ku takohet lumi Drinos me Vjosën, e në vazhdim deri në Pepel, në Dropullt e Sipër, në kufi me Greqinë, në pjesën e Janinës, janë afër 10 fortifikime antike, duke numëruar që nga Limani, që është në fillim të Zagorisë, Matan, në unë e Dragotit, duke vazhduar me kalan e Leklit, duke vazhduar pastaj përsëri kalon nga Labova Zhapës, edhe kalojmë në zonën e vendbanimeve të njohura antike që kanë qenë, që është Antigonea, që është një vendbanim shumë interesant në historinë antike të Shqipërisë. Pastaj vazhdojmë me fortifikime tjera, siç kanë qenë Kalaja Labovës, siç është vendbanimi me teatrin interesant të Sofratikës, dhe mbyllet në fund fare me kalan antike të Pepelit, që është në kufirin e sotëm me Greqinë. Gjatë shekujve 15 deri 19, për realizimin e transportit toksor, i cili përballonte një ngarkesë të madhe të marrëdhënieve tregtare të kohës, funksiononin një sër rrugësh, kryesisht për karvane me kafshë
e më pak për karo e qere në terrenet fushore. Në fushën e ndërtimit të rrugëve, sistemi otoman nuk ndërmori iniciativa për hapje rrugësh të reja. Ai nuk e ndiqte deri në fund zbatimin e projekteve dhe kështu fondet shpërdoroheshin dhe rrugët në shumicën e rasteve nuk përfundonin. Përgjithsisht, gjatë periudhës së pushtimit turk, u shfrytzuan rrugët ekzistuese paraturke. Pushtuesi Osman, për interesin e tij, ruajti dhe mirëmbajti vetëm rrugët dhe urat ekzistuese. Qeregjinjtë e karvanëve dhe kafshët e lodhura nga udhëtimi i vështirë preheshin në hanet e shumt ndërtuar buzrrugëve. Në gjysmën e dytë të shekullit të 18, administrata turke emëroi pashallarët vendas në detyrën e Derven Pashait. Aso kohe, Ahmet Kurt Pasha i Beratit dhe Ali Pash Tepelena ishin ndër kontrollorët dhe administratorët kryesorë të rrugëve dhe urave të Shqipërisë së Jugut. Gjatë periudhës së pushtimit osman, funksiononin të gjitha rrugët e luginave të rëndësishme, madje në rrugën e luginës së Shkumbinit, vija Egnatia e dikurshme. Pjesa më e madhe e kaldrëmeve u ndërtuan nga vetë fshatarët e zonës. Ishin ata të interesuarit kryesor që rrugët ishin sa më funksionale dhe të mirëmbaheshin në vazhdimsi. Në terrenet malore, rrugët e karvaneve vinin të ngushta. Maksimumi i gjerësisë ishte 2.8 metra. Ishin rrugë që ndërtoheshin me gur lumi të rrumbullakosur. Këta tipa kaldrëmesh me suprinën e të shregullt quheshin edhe kaldrëm kokmaceje dhe ishin karakteristikë e periudhës osmane. Tipike të kësaj periudhe janë kaldrëmet që gjenden në qafën e Muzinës, në Rëzom, Tekura e Vashës e tjerë. Regjimi ose sistemimi dhe qarkullimi i karvaneve në mesjet ka qenë shumë i organizuar, shumë i sistemuar dhe, mu ta them me një fjalë, një institucion më vete. Me karvanet rrugore, të cilat për funksionimin sa më normal të tyre kishin disa ndërtime ndihmëse që në mënyrë që ato të funksiononin sa më normal. Duke filluar që me mbrojtjen e akseve rrugore e këtyre kaldrëmeve të mesjetës, në burimet ndryshme edhe në gjuhë të ndryshme materiale, hasim ato që quheshin atko karakolle. Si ka qenë organizimi i karvanave në mesjet. Dhe këta organizoheshin mbi bazën atyre që neve në atë kohë quonim shoqëri snafore, korporata ose snafe, të cilat organizonin, si ndërmarrje të vogla të themi, organizonin lëvizjen dhe sistemimin e karvaneve tregtare nga një qytet ose nga një krahin tjetër. Karvanet drejtoheshin nga Qeregjiu, i cili me raste drejtonte edhe dy të tillë, një herazi dhe në këtë rast quhej Qeregjibash ose krye Qeregji. Ai ndihmohej nga një yzmeqar që kryesisht asistonte gjatë ngarkim-shkarkimit të kuajve. Qeregjibashi në shumicën e rasteve kishte kredite tregtarët me të cilët mbante marrëdhënie të mira për sigurimin e madrave. Karvani i kreut me ngarkesë për udhëtime të gjata, sipas rregullit të esnafit, kishte të drejtë të varte këmbanat që tingëllinin për gjatë gjithë rrugtimit. Karvanet drejtuese të pajisura me kambana zgjidheshin e stërviteshin për të prirë karvanet ndjekse në vështirësitë e ndryshme të rrugës, sigurisht që kushtonin më shumë se të tjerët. Periudha më e vështirë për udhëtimin e karvaneve ishte ajo e dimrit. Moti i keq vështirësoi edhe më shumë nga sulmet e kaçakëve plaçkitës. Për të evituar ata, Qeregjibashi mundohej të lidhte miqësi me krerët lokal për gjatë rrugës. Kur nuk ja dilte mban kështu, detyrohej që sigurinë ta blente me para ose dhurata ndaj sundimtarëve të këtyre territoreve. Deri në fund të shekullit të 19, qeraja për bartjen e ngarkesave ka qenë e qëndrueshme. Për një bar kali, të themi 70-78 tokë, afërsisht me 1 kuintal, prej Elbasanit në Manastir paguaj 3 mexhide, 1 mexhide e barabartë me 20 grosh, kurse nga Elbasani në Durrës 1 mexhide e gjysmë. Në rrugët e Shqipërisë, gjatë shekujve 15 deri 19, udhtonin edhe përfaqësuesit e autoriteteve turke, zaptijet, suvarinj, xhandarët, qeraxhinjt me karvane, si dhe fshatarët vendas që zhvendoseshin nga një krahinë tjetër. Sigurisht që jo rrallë udhtonin edhe të huaj, kryesisht për çështje tregtie. Në këto raste ata shoqëroheshin nga zaptijet apo suvarinj, të cilët paguheshin dhe ndërkaq kishin të siguruar edhe ushqimin dhe thjetjen. Një element shumë i rëndësishëm i infrastrukturës rrugore gjatë shekujve të sundimit osman ishin edhe urat për gjatë rrugëve në pika të ndryshme të tyre.
Urat e ruajtura sot në vendin tonë i takojnë kryesisht shekujve 15 deri 19. Kjo jo për shkak se në Shqipëri nuk ka pasur ura dhe më herët, por pasi urat nga pikpamja teknike janë mjaft ekspozuara ndaj faktorëve natyral dëmtues, si gryerjet e lumit, sedimet e melesh, ngarkesat hidrodinamike e tjerë, e kështu nuk kanë mundur që të rezistojnë gjatë shekujve. Nga 84 urat e hershme që kanë statusin e monumentit të kulturës, 72 prej tyre u takojnë shekujve 15 deri 19 dhe vetëm 12 ura, edhe ato në gjendje të rënojës, trashëgohen nga antikiteti dhe mesjeta e hershme. Territori i vendit tonë me gjithë sipërfaqen e vogël, krahasuar me vendet e tjera, duke qenë përgjithsisht vend malor me përrenjë dhe lumenj të shumt, ka pasur shumë ura. Urat e hershme hasen të ndërtuara përgjithsisht gjatë rrugëve kryesore të kohës, mbi lumenjtë e njohur Vjosa, Drini, Devolli, Osumi, Drino, Shushica e tjerë, si dhe mbi përrenjë dhe fshatra të ndryshme. Pikërisht urat që ndodhen mbi lumej dhe prej janë më të atakueshmit, mundësisht të dëmtuarit nga faktorët të ndryshëm. Dhe efektivisht neve sot në Shqipëri, pavarësisht se ruan mbi 70-80 ura monumente kulture, ura Guri, Mahar Guri, janë gjejmë shumë këmbë ura, shumë mbetje nga urat mesjetare, të cilat janë shkatëruar historikisht nga vërshimet e lumeve dhe nga faktorë të tjerë të ndryshëm. Megjithatë, në akset tona të luginore ruhen mjaft ura dhe ndërtime të tjera që lidhen me këto akse. Në rrugtimin ton, në gjurmët e shtigjeve të karvaneve, hasëm ura të ndërtuara në çerekun e parë të shekullit të 19. Mendohet se shumica e tyre duhet të ndërtuar në kohën e Ali Pash Tepelenës. Ato ngjasojnë me njëra tjetrën si për nga konstrukti, ashtu edhe nga teknika e ndërtimit, si dhe ka mjaft të dhëna që i datojnë ato në këtë kohë. Në fillim të shekullit të 19, në gjithë zonën e jugut të Shqipërisë, pati një lulëzim të madh të ndërtimeve inxhinierike, akuaduke, ura, rrugë. Një pjesë e tyre i atribuohet Ali Pash Tepelenës. Duke kaluar në fillim të shekullit të 19, në për rrugën Janin Strug, Pugvili thekson se gjatë kësaj rruge, që kalonte nëpërmjet Leskovikut, Kolonjës dhe Korçës, ai hasi 28 ura të ndërtuara prej Ali Pashës, të cilat mendohet se mund të jenë ngritur në drejtimin e Petro Korçarit, kryearkitektit të tij. Sot për sot, me emrin e Ali Pashës, nga goja e popullit njihet vetëm ura e kanal Ali Pashës mbi përrojën e Manalit, ujësjellësit të Kalas së Gjirokastrës. Nga burimet e shumta historike dhe nga objektet e ndryshme të ruajtura deri më sot, del qartë se në kohën e pashallëkut Ali Tepelenës, në vendin tonë është ushtruar një aktivitet i gjerë ndërtimor, siç dëshmohet nga kalaja e Tepelenës, e Libohovës, e Shën Triallës në Lunxhëri, të Vivarit në Butrinë e tjerë. Ura Subashit, që është një ndërtim i shekullit të 17, nga një oficer turk, Subashi, asaj kohe, është ndërtuar mbi gjurmën e një ure paraardhëse antike romake. Pra, këtu fillon lidhja ndërluginore, sipas meje, që në kohët Romës hite unë e Subashit, ka përcente në kalan e Leklit, që është diku lartë sipër, dhe dilte mrapa në kalan e Limarit, që edhe është një kalan antike. Për të takuar me Vjosën pastaj, pikërisht tek ura ku është lokali sotëm, tek ura e Muço Hysës. Muço Hyso, në mesjet, 1700-ën, ka qenë dizdari që është gjyshi Ali Pash Tepelenës, ka qenë dizdari ose komandari që i thoshin i Kalas Ali Pashës. Edhe këtu duhet theksuar, që ka rëndësi për historinë e antikitetit, edhe Muço Hyso, urën në mesjet që ndërtoi, e ka ndërtuar mbi themele romake. Pra, aty ka ekzistuar, si shtam dhe në Subash, ka ekzistuar një urë romake që hidhte lumin e Vjosës. Në vazhdim të këtyre kultur, kjo rrugë, në ato ta quajmë rrugë luginore jug-veri, atëherë kalonte futesh në zonën e Ballabanit, dilte takohesh me luginën e Osumit, Miqorovod. Miqorovod, pranë qytetit, është një fshat i quhet Slatinj, poshtë Kalas Miqorovodës, ku ruhen gjurmë të qarta edhe tjetër një ure romake. Të një ure romake, bile edhe të një kaldrënim romak i punuar me shumë kujdes, që na kujton kaldrënimet e Adrianit në Romën e sotme.
Një nga shtigjet që do të përshkojmë në disa segmentet e tij është ai i Bregdetit të Sarandës. Ai kalon në përqafën e Muzinës në hanin aty pranë. Aty ndalonin shtektar për të kaluar natën e më pas zbrisnin te poshtë në përkaldrëmin antik që ruhet ende edhe sot në luginën e Drinos. Në Lugin, ndalesa e parë do të jetë në Hadrianopol, stacioni i rëndësishëm i disa rrugëve, një vendbanim antik dhe më pas një qytet që i mbijetoi luftrave. I ndodhur në mesin e luginës së Drinos, përballë bregut të Melanit, i mbuluar tashmë nga aluvionet e lumit, Hadrianopoli është ndërtuar mbi një vendbanim të hershëm të periudhës së vonë klasike fillim helenistike. Qyteti mendohet se ka patur funksionin e një qendre shërbimesh në territorin e luginës së Drinos. Lugina rreth fundit të shekullit të 5 mbas Krishtit u karakterizua nga ngritja e vendbanimeve të shpërndara, pa qendra urbane të mirëfillta, ku dallonin disa fshatra të fortifikuar. Gjurmët e ruajtura deri më sot i takojnë periudhës së hershme perandorake. Në periudhën e perandorit Adrian, vendbanimi mori tiparet e një qyteti. Hadrianopoli u bë kryeqendër dhe qendër administrative për komunitetin romak të luginës së Drinos. Vendodhja përgjatë rrugës së Apollonis dhe Nikopojës siguroi zhvillimin dhe lullëzimin e tij gjatë sundimit të perandorit Adrian. I organizuar sipas një sistemi të ri urbanistik, qyteti u zhvillua në një zonë drejt këndore, rrugët kryqëzoheshin në kënd të drejtë. Pas një periudhe krize, qendra urbane pati një rilindje të përkohshme gjatë sundimit të perandorit Justinian. Në këtë kohë mori për një periudhë të shkurtër emrin Justinianopol. Gjatë kësaj periudhe u ndërtua një objekt i vogël kulti në brendësi të teatrit. Ndërsa shtëpitë e banimit dhe dyqane pushtuan zonën buz banjave termale. Edhe pse në shekullin e 7 pas Krishtit qyteti nisi të braktisej, më vonë u bë qendër peshkopale me emrin Drynopol. Duke lënë pas Hadrianapolin, karvani do të përshkojë Suën për të shkuar në Zagori e Pogon përmes Labovës së Kryqit ose për të kaluar në Zagori përmes Antigones e Lungjeris. Po, le të ndalemi për një çast në fshatin e Labovës së Kryqit, i njohur për kishën e tij me vlera të mëdha të periudhës bizantine. Kjo kishë që i kushtohet Shënmërisë është një nga monumentet më interesante. Kisha e Labovës së Kryqit është një nga më të vjetrat në Shqipëri dhe dikur përmbante një relikë të shenjtë që besohej se ishte pjesë e kryqit të vërtetë të Krishtit. Është një nga kishat unike që jo vetëm në Shqipëri, por edhe në arkitekturën bizantine në përgjithësi, është një tip arkitekturor berberes. Në planimetri është thuajse katror, është i tipit të kryqit të brenda shkruar me një kupol shumë të lartë, thuajse 16 metra lartë, edhe tiparet shtesë janë unike. Si tektil nuk ka një dakordësi përse për këtë datimit e tij. Vokotopoulos, një shkollar grek i arkitekturës bizantine, daton në fund të shekullit të 10. Meksi është për një datim pak më të vonshme. Po sigurisht kjo kishë, duke qenë se përdorej përgjatë shekujve, ka edhe faza të tjera të shekullit të 13 dhe 14 deri më vonë. Kemi brenda afreska të shekullit të 12-13, gjë që na lejon që të themi se ka qenë një pikë referimi në zonë që nga periudhat e hershme. Kjo nga që Labova e Kryqit ka qenë një nga pikat ku kalonin, do më thënë kështu, rrugat të vogla, do më thënë kështu, por tregtare. Traditat që shoqërojnë atë janë të shumta. Ekziston një traditë që perandori Aleksi i parë Komneni, filesat të shekullit të 12, ka dhuruar monastirit një copës nga kryqi i nderuar i Krishtit.
Kryqi rezulton sot të jeti i humbur, por ka dhenë shkas për festimet e cilat beheshin afer datës që feston kisha, pra në festën e lindjes së Shënderisë me datën 8 shtator. Dhe aty fillon, do më thënë kështu, një sezon tjetër në kalendarin bujqësor. Festa ka dhenë shkas për zhvillimin e një panairi të mirënjohur në zonën e përgjithësi. Dhe kjo tregon pikërisht gërshetimin e rrugëve tregtare me festat fetare. Behe një panair të madh sipas dëshmive që kemi edhe nga udhëtarët e huaj, ku mes të tjerës kishte edhe një treg që shite shkëmbeheshin malla, siç ka qenë tradit i panaireve në atë kohë. Degëzimi tjetër i rrugës së Bregut kalon në përqendrën antike të Antigones për të vazhduar më pas rreth malit të Lungjit. Ky qytet përjetësoi dashurinë e Pirros e Epirit për bashkëshorten e tij Antigonën, duke u ndërtuar në shekullin e 3 para Krishtit. Rënojat e tij gjenden 14 kilometra larg qytetit të Gjirokastës. Jeta e tij ishte relativisht e shkurtër, vetëm 150 vjeçare, por sigurisht që la gjurmë të pashlyeshme veç të tjerash edhe si simbol i dashurisë. Ndërsa e lem pas Antigonen, rreth 2 kilometra në lindje të tij na shfaqet manastiri i Shënmërisë, i njohur si Spile, për shkak të shpellave karstike, njëra prej të cilave ka qenë e banuar nga heremitët. Mbi portën e Naosit të kishës ndodhet një mbishkrim greqisht i cili tregon se kisha u pikturua në vitin 1634 në kohën e peshkopit Kalist, me kontributin e jeromonakëve Konstantin dhe Joasaf, si dhe të arkondëve të Saraqinishtës. Po, si ishte organizuar jeta në këtë manastir? Ç'rol ka luajtur ajo në rrugën e karvaneve? Është një manastir që duhet të jetë krijuar diku në fileset të shekullit të 17. Pavarësisht nga traditat vendase që datohet në kohën e Justinianit apo nuk ka dëshmi të zbuluara të paktën deri tani që për të dëshmuar një pranim të hershme se fileset të shekullit të 17 dhe konkretisht një ikon Shën Joan Pagzorit që mbar datën 1623, kjo ishte evidenca me hershme e kësaj. Me pas kemi pikturimin e monastirit në 1634, po në këtë vit kemi letrën e parë patriarkane me të cilën monastirit ju jepet statusi i monastirit patriarkal. Ky ka qenë një status i veçantë. Shumë pak monastiret kanë patur statusin patriarkal dhe kjo për arsye qoftë të historisë e tyre, qoftë të marrëdhënieve që kanë patur banorët e zonës që monastiri shërbente me qendrat të vendimarrjes, do të thënë në kryeqytetin e Perandorisë Osmane, ose për arsye historike, ose për arsye se ka qenë në pika shumë të rëndësishme. Ndryshimi ka qenë se monastiret paguanin taksat jo në njësinë administrative qishtare vendase, siç ka qenë Peshkopata e Drinopolis dhe Gjirokastës në atë kohë, por paguajnë në patriarkan. Dhe kjo i jep të atyre një ser privilegjësh dhe një lloj ere autonomie, do të thosin sot, që vlerësohej shumë në atë kohë. Në përgjithësi monastirit ndërtoheshin në këto vende për një larmi arsyesh. Monastiri që ndodhet midis Saraqinishtës, Tranosishtës dhe Krinesës, aty afër kalonte rruga paralele tregtare. Ndërtimi i faltoreve përgjatë rrugës hikte nga rruga këto frikrat që ka pasur gjithmonë populli për pyje, do të thënë kështu të dendura, për strigat që jetojnë, do të thënë kështu në përstigjet ose
zana pranuirave që ekzistojnë domethënë kështu aty afër. Duhet të kuptojmë se këto frikra popullore ka qenë një fuqi shumë e madhe, shumë e konsiderueshme në periudhën para iluminizmit, para se arsyeja të zotërojë mendimin e njeriu. Si rrjedhoje njerëzit shumë lehtë mund të braktisin në një zonë për shkak të këtyre frikave kolektive dhe faltoret, manastiret në këtë rast, shërbenin së pari edhe për të hequr, për të azgjësuar këto frikra. Tradita thotë që diku nga fundi i Bizantit një ikon iku nga Kolorçia, që është një fshat i braktisur midis Derviçanis edhe Shuhës, dhe vajti aty lart, domethënë kështu ku e gjeti një murg, ose një traditë tjetër thotë se një ikon, domethënë kështu e cila shkonte nga vendi në vend, dalloi aty tek shpellat që i kanë dhënë emër manastirit, edhe si rrjedhoje Berthama e parë supozohet se është qelia që ndodhet në atë shpelën që ndodhet aty. Duke rikonstruktuar në mënyrë figurative qilizet që mund të kishte pasur, qilit që mund të kishte pasur, mund të themi se në periudhën më të mirë mund të kishte një vllazëri murgjerore për 15, jo më shumë se 20 murgjës. Dim që manastiri ka patur kopenj, bakti. Kështu që sigurisht murgjeri do të merresh me administrimin e këtyre gjereve, ka patur edhe barinqe që shërben me këtë, ka patur edhe toka. Mund të supozojmë se murgjeri do të shpërndahesin për mbikëqyrjen e këtyre aktiviteteve. Monastiri ndodhet në një zonë e cila ka qenë e rëndësishme me specifikat e saj, jo vetëm si pik lidhëse të rrugave mes zonave të ndryshme, por sepse dëshmohet që zona ka patur zanatësinë të specializuar në punimeve që kanë të bëjnë me ujin. Disa prej këtyre ushtron profesion në Stamboll. Pra, në kryeqytet gjë që dëshmon se kanë patur një famë që kishte dalë për te i zonës e tyre. Në shekullin e 19 dhe biles edhe me mbiemra që sot e kësaj dite hasen në fshatin e Sarakinistës, dim që përpos syjollxyve, që është termi osman të atyre që punojnë, të mjestrave që punojnë me ujin, kemi patur edhe tregtinë e mishit. Tregtia e mishit ka qenë shumë e rëndësishme në qytetet e mëdha, sepse nuk konsumohej në periudhën osmane çdo lloj mishi. Kishim barin të cilat rolin kishin për të transportuar delet në qytete ku do të furnizonin, dhe dim shumë mirë që nga Sarakinishta ecnin, mund të përfitojnë me qindra kilometra derisa domethënë kështu të shkojnë. Dhe kemi tregtar të mishit pra, të cilët merreshin me këtë biznes që zona e Lunxheris shkjuhej për këto dy aktivitete dhe me këtë dëshmojmë edhe me dokumente historike. Përballë nesh shtrihet tani Lunxheria, në rrezën perëndimore të malit me të njëjtin emër. Në veri perëndim është fshati Ormov, në jug ajo shkon deri te Gryka e Suhës. Lunxheria përmbledh një grup të madh fshatrash, mes të cilëve Dhoksat, Erind, Gjat, Kakoz, Karjan e të tjerë. Relievi është kryesisht malor kodrinor, vjen duke u zbutur gradualisht në drejtim të perëndimit. Dikur këtë rrugë ndiqnin edhe karvanet në përmalin e Çajupit, duke lënë pas Gjirokastrën dhe fushën e Drinos. Qafa e Çajupit është një belvedere prej nga ku pamja shfaqet mahnitse. Nga lindja është fusha e Çajupit, nga perëndimi shtrihet lugina e Drinos me bukuritë e saj. Ajo është një pllaj në lartësinë 1536 metra mbi nivelin e detit. Në kohët e lashta, kjo që e rruga për nga ku karvani kalonte për në përmet. Në qafën e Çajupit dallojmë ende gjurmë të karvaneve mesjetare. Kemi një karakoll të ruajtur mirë si dëshmi e kohëve të shkuara. Karakolli, një ndërtesë e thjeshtë dhe ngushtë, e ngritur si kull me mur ku qëndronte roja, vëzhgonte dhe ruante gjithë karvanët tregtare që kalonin aty. Mëtej vazhdojmë në krahun tjetër të malit të Lunxherisë, ku ndodhet Gryka e Suhës. Natyra është treguar bujare me këto treva. Çdo rrugtim në kurisë të këtij relievi shumë ngjyrësh është një aventurë mbreslënse për syrin e udhëtarit. I frymzuar drejt për drejt nga peizazhet shqiptare,
Lord Byroni do t'i kushtonte një nga veprat e tij të poezisë romantike, Shtegtimi i Çalt Haroldit. Nga mati zymt shqiptar Haroldi kaloi gjerë në kërthis të Ilirisë. Nërplaje male fort madhërishëm, e vise që historia si kujton. Në antikën e përmendur, rradh she lugina kaq të bukura. S'ka tempja stoli që aty se gjen Parnasi i dashur. Megjithse vend klasik i shenjtruar, s'krahasohet dot me vise që fsheh ky bregdet. Sot, kalërimi dhe rikthimi i metodës mesjetare të udhëtimit me karvan në këto shtigje është shndruar në një mundësi të artë për turizmin në jug, veçanërisht në Gjirokastër. Tentativa për të ringjallur këto shtigje të vjetra të dikurshme. Ne jemi duke ringjallur këto rrugë të dikurshme si një atrakcion i bazuar mbi një fabulë historike që është shumë i mirëpritur nga ata që duan të udhëhiqen nga diçka kur udhëtojnë. Dhe nuk është një itinerar apo shtigje që mendoj se do na shërbejnë vetëm ne si karavan. Mendoj që këto shtigje historike mund të përdoren edhe nga të apasionuar të tjerë të aventurës. Ringjallja e traditës së karvanëve është një dritare në të shkuarën. Ajo na vën në kontakt jo vetëm me natyrën e sotme, por dhe me kulturën e djeshme. Rrugët e karvanëve na njohin me monumentet e asaj kohe, por dhe me njerëzit që jetojnë ende në ato treva edhe sot. Është një udhëtim në kohë, rrëfenjat, historitë e vjetra, të treguara nga vetë njerëzit, janë vlera e vërtet e këtij udhëtimi. Dhe pikërisht, nëse tradita dhe historia do të njihen, ato do të trashëgohen dhe do të mbahen gjallë brez mbas brezi.